Për këtë zhvillim që prek vetëm, jo vetëm Shqipërinë dhe Italinë, por edhe Bashkimin Evropian, unë kam kënaqësinë të kem antarin e Parlamentit Evropian, eurodeputetin Pietro Bartolo, mjek i njohur në Lampedusa, i cili ka lënë profesionin e tij dhe tashmë është kushtuar politikës. Zoti Bartolo, faleminderit që bashkuat në Euronews Albania. Grazie a voi, buongiorno a tutti. Faleminderit juve dhe përshëndetje. Atëherë doktor, do doja ndalesha pak tek Lampedusa. A rrezikon se ju e njihni shumë mirë Lampedusën, dhe a rrezikon Shqipëria të kthehet në një Lampedusa të dytë? Beh, certamente il rischio che diventi un secondo Lampedusa, anche se purtroppo spesso rreziku per të bërë një Lampedusa dytë ekziston. Non c'è nessuna invasione. Edhe pse në të vërtetë nuk ka një pushtim të mirëfillt. Natyrisht Lampedusa është një isull i vogël. Pasi ka një popullsi prej 7000 banorësh dhe u mbipopulluar. Por ato për pushtimin e emigrantëve janë lajme të rreme. Ecco, tradendo o violando quelli che sono gli accordi internazionali, shkelja e ligjeve ndërkombëtare, në rast shkelje të ligjeve ndërkombëtare, këta emigrantë atëherë duhen riadësuar. Oltretutto anche perché l'Albania non essendo un paese, Shqipëria duke mos qenë një vend antar i BE-s, e diventa ancora più difficile questa operazione. E bën më të vështirë operacionin e riadesimit, të cilin personalisht nuk e mbështes. Pasi në bazë të ligjeve, këta emigrant duhen çuar në portin më të afërt dhe më të sigurt, që është në Itali. Edhe në Shqipëri mund të bëhet pritje e këtyre personave, in un paese extra europeo in cui diciamo tutte le problematiche. Por kemi të bëjmë me një vend jashtë Bashkimit Evropian dhe rrjedhimisht në aspektin juridik këto ligje nuk mund të aplikohen. Ju kuptoj zoti Bartolo, ndalen pak ajo që tha që ju nuk e mbështesni këtë marrëveshje. Si ka qenë reagimi i parë në Parlamentin Evropian i grupit tuaj të deputetëve të PD-s? Por edhe e gjithë grupit të majtës në Parlamentin Evropian pasi mësua lajmin për këtë marrëveshje. Ma diciamo che la nostra reazione è stata una reazione di indignazione. Le të themi që reagimi ym ishte një reagim indignate për shumë motive, sepse kemi të bëjmë me shkeljet e të drejtave të njeriut. Kemi të bëjmë edhe konventën në Gjenevës, e cila duhet implementuar. Pastaj indignimi kishte të bënte edhe me faktin se ne nuk dinim asgjë. Edhe Komisioni Evropian nuk dinte asgjë, përveç disa gjërave si përfaqësore. Ky akord u nënshkrua në mënyrë të njëanshme, dhe nuk besoj se është i vlefshëm, pasi marrëveshjet nënshkruhen mes Bashkimit Evropian dhe një vendi të jashtëm, jo mes një vendi të caktuar dhe jo mes dy vendeve të caktuara. Shqipëria është një vend të cilin e duam dhe urojmë që mund të bëhet sa më shpejt pjesë e Evropës. Por për momentin aktivizimi i kësaj marrëveshje më duket jashtë vendi dhe do të ketë protesta të cilët bien ndesh me marrëveshjen që nga ana e saj bien ndesh edhe me kushtetutën e Italisë për sa i takon pritjes së emigrantëve. Zoti Bartolo, ka një mekanizëm që mund ta bllokojë këtë marrëveshje nga ana e Parlamentit Evropian, nga ana e Bashkimit Evropian, por edhe nga vetë ana e Italisë? Mekanizma ligjor flasim gjithmonë, përveç protestave dhe reagimeve qytetare. Ma sicuramente già ci sono, diciamo, delle sigurisht, ka shoqatat të ndryshme që nga ana juridike mund të kundështojnë,
dhe në nivel evropian ka institucione që meren me këtë çështje. Dhe naturisht do të ketë dënime të subjekteve të përfshira. Sepse nuk mund të lejohet një marrëveshje dypalëshe mes një vendi të Bashkimit Evropian dhe një vendi që nuk është anëtar. Besoj se edhe populli shqiptar do t'i kundërvihet kësaj marrëveshje, pasi juridikisht nuk është e vlefshme dhe për fakti se përfshin një vend të tretë. E kemi bërë në të kaluarën me Turqinë, me Libinë. U përpoqën ta bënim edhe me Tunizinë. Me Shqipërinë nuk jemi në të njëjtën situatë, pasi nuk besoj se këta personat do të keq trajtohen. Por bëhet fjalë për një dëbim në masë, gjë që bie ndesh me marrëveshjet dhe normat që sa i përkasin çështjes së emigracionit në Evropë. Në fakt, doktor, është e vështirë ajo bëjtë pyetje, ndoshta nuk po e adresoj ju, por flas për gjithë kampin politik në Itali, sepse ju jeni mjek, jeni human. Mbi gjitha nuk jeni ai politikan tipik. Sepse flitet shumë që qoftë kjo marrëveshje me Meloni, qoftë reagimi i opozitës në Itali, bëhet vetëm për kalkulime elektorale. Io credo che non avendo una base giuridica, essendo difficilissimo che besoj se duke mos pasur bazë juridike, kjo marrëveshje është e vështirë që të implementohet. Quindi per insomma ulteriormente, diciamo, come dire, convincere la gente. Sikurse thon dhe njerëzit, është një çështje propagandistike elektorale, sepse nëse ky akord dështon, ashtu sikurse besoj unë, atëherë majtë ose opozita do të përballet me një dështim edhe me Shqipërinë, sikurse ndodhi me Tunizinë. Ndaj, do tjetë një tjetër motiv për të konsideruar si një mashtrim dhe qytetarve të cilët gënjehen duke ju thënë se po ju shpëtojmë nga pushtimi e migrantve. Bëhet fjalë për të drejtat e migrantëve, të cilat duhen respektuar ashtu si duhet. Dhe vendi i parë i mbritjes së emigrantëve është një vend i Bashkimit Evropian, si mund të jetë Malta apo Spanja. Nëse këta persona deportohen në Shqipëri, verranno esaminate le loro pratiche con queste procedure d'urgenza. Unë nuk e di se si do të ekzaminohen kërkesat e tyre me procedura të përshpejtuara. Nëse do të riadresohen, ku do të shkojnë? Do të rikthehen sërish në Itali apo do shkojnë në një vend tjetër? Nëse do të bëjë një kamp, atëherë do të ishte si kampet e Italisë për qëndrimin dhe riadhësimin. Pra është diçka propagandistike që nuk do të implementohet dot ku dhe që shkel të drejtat e këtyre njerëzve. Në këtë pikë, do të jetë një shpenzim aq i madh dhe angazhues sa do të ishte më oportune që t'i sillte në Itali emigrantët. Kështu do të ishte shumë më thjesht. Doktor, ka një gjë që ne nuk e kuptojmë këtu në Shqipëri, ndoshta mund ndihmoni ju. E kuptojmë se ka bërë Meloni, sepse do të fitoj pikë, largoj emigrantët, të zbatoj një nga premtimet e saj gjatë fushatës elektorale. Problemi është që nuk e kuptojmë se ka bërë kryeministri jonë. A i thot, ne bëm për të kthyer nderin, për të kthyer borxhin Italisë, e cila na priti në vitet 90, dhe në këtë mënyrë ne po i kthejmë borxhin Italisë. Dhe Shqipëria nuk do ketë asnjë përfitim
nga kjo marrëveshje. Qof monetar, por ndoshta flitet për një përfitim për hyrjen në Bashkimin Evropian. Po ju thoni, për sa vetë BE-ja është kundra, sa mund ta kthesh edhe ne si Shqipëri në bumerang kjo marrëveshje? Ma io credo che il percorso che sta facendo l'Albania per arrivare Besoj se shtegu që po ndjek Shqipëria për të hyrë në BE. Kjo mund të jetë një motiv dhe mund të kjo marrëveshje mund të krijojë ndonjë problem. Zonja Meloni mund ta bëj këtë marrëveshje me vende që i përkasin tashmë Bashkimit Evropian. Mund të kishte një shpërndarje të emigrantëve në të gjitha vendet anëtare dhe jo në një vend të tretë ku mund të krijohen probleme. Edhe për faktin se këta persona me të mbërritur u jepet statusi i refugjatëve, ndërsa nga ana tjetër, ata nuk mund të qëndrojnë në një kamp për jetë. Dhe rrjedhimisht do t'ju duhet të riadhesohen dhe do të bëjnë sërish rrugën drejt Italisë ose Shqipërisë. Por kjo lloj nuk mund të lejohet, por do të ishte e udhës që Meloni, që pretendon se Evropa e ka braktisur, duhet të punoj me Evropën dhe të bëj që këta persona në vend që të sillen në Shqipëri, të sillen në shtetet anëtare. Kjo do të ishte gjëja më e thjeshtë. Po, problemi është që kjo duhet bërë përmes kanaleve të rregullta dhe jo përmes kanaleve të tjera. Dhe në duhet bërë që emigrantët të mos bien në mënyrë në duart e trafikantëve. Pasi në këtë mënyrë ata vetëm do të përfitojnë, do të kenë vetëm përfitime. Pa lajmëruar parlamentin të arrish një marrëveshje, pa lajmëruar parlamentin është absurde. Unë besoj se qeveria juaj është një qeveri social-demokrate dhe duaj apo nuk duaj bërë kjo marrëveshje, unë personalisht nuk e shoh këtë borx që ka Shqipëria kundrejt Italisë. Ka qenë ndryshe kur shqiptarve ju ofrua mundësia për të ardhur për të punuar në Itali. Dhe unë për këtë s'kam asgjë për të thënë, sepse jam dakord. Sepse nuk e pranoj atë që thuhet se emigrantët vinë në Itali për t'ju zënë vendet e punës italianëve. Ndaj është një çështje propagande në këtë moment elektoral që po afrojnë zgjedhjet evropiane. Por doktor Bardolo, çfarë tani si mjek, si person që e din realitetin Lampedusa, e din realitetin e emigrantëve, çfarë rrezikon Shqipëria nga këto dy kampe? Shqipëria. Dhe çfarë përfitimesh mund të ketë Shqipëria nëse mund të ketë përfitime? Tu dyshoj, po. Ma io dico che profitti, io credo sa i përket përfitimeve, unë besoj se Shqipëria nuk do të ketë përveç ati që do të marë pjesë në rishpërndarje në këtyre personave. Por kjo nuk duhet të bëhet, nuk duhet të kthehet në një motiv për të izoluar këta persona, për t'i burgosur ata. Ata duhen integruar. Por besoj se kjo do të jetë e vështirë, në mos e pamundur. Këtu tek ne
Flitet se Shqipëria duhet i mirëpres emigrantët dhe po flasim për 36.000 persona, që më duket një egzagerim. Por besoj se përkundrazi, besoj se kjo është një detyrë e Italisë, sepse këta persona nuk duan të shkojnë në Shqipëri, por duan të shkojnë në Evropë, nuk duan të qëndrojnë as në Itali, pasi e shohin si vend tranzit për të arritur Francën ose Gjermaninë, aty ku kanë kontakte dhe të afërm. Mund të kenë qenë aty në të kaluarën dhe duan të kthehen sërish, por nuk duan të vinë në Shqipëri. Sepse këtu bëhet fjalë për një çështje bashkimi familjar. Dhe Shqipëria nuk ka për momentin kapacitetet që ka Evropa për të pritur këta emigrantë, për t'i futur ata në botën e punës, pasi nëse ky akord i arritur me Italisë dhe Shqipërisë, mes Melonit dhe Edi Ramës, atëherë unë nuk jam, atëherë kemi anasjeltas marveshjen për që shqiptarët të vinë në Itali për të punuar, dhe unë nuk kam asgjë kundër kësaj. Por besoj se kjo është diçka false. Doktor, çfarë nisma do merrni ju në Parlamentin Evropian? Nëse keni në plan të merrni nisma konkrete lidhur për të marveshën në Parlamentin Evropian? Iniciativat i kemi marrë, i kemi bërë në Komisionin Evropian dhe në Këshillin Evropian, për të shmangur që të ndodhin të gjitha këto, që të shkohet kundër parimeve mbi të cilat bazohet Evropa. Kjo duhet bërë përmes ndarjes së përgjegjësive dhe mundësive, dhe vetëm me vendeve anëtare të BE-s, jo me vende të treta. Duhet të respektohen normat ndërkombëtare dhe në kuadër të vendeve që të Bashkimit Evropian, këtyre personave u duhet dhënë mundësia të dorëzojnë kërkesën për azil dhe që kjo të shqyrtohet, dhe kjo nuk mund të bëhet nga një vendi tretë, sepse nuk ka bazat. Ndërsa mund të bëhet ajo që kemi kërkuar ne, dhe kemi aprovuar si në komision edhe në parlament, një marrëveshje që parashikon ndarjen, shpërndarjen e emigrantëve në bazë të kuotave. Dhe kjo është rruga që duhet ndjekur. Nuk është ajo e marrëveshjeve jo juridikisht të përputhshme mes bashkimit, sepse duhet bërë mes bashkimit evropian si një i plot dhe një vendi të tretë, dhe jo mes një vendi të caktuar të bashkimit evropian dhe një vendi tjetër. Gjykata e Romës thotë se marrëveshjet të tilla dy palëshe janë tërësisht të paligjshëm. Edhe unë besoj se ky traktat është i paligjshëm dhe nuk besoj se i bën mirë Shqipërisë. Dhe nuk besoj se klasa politike në Shqipëri mund të pranoj këtë marveshje. E cila shkel të drejtat e njeriut dhe normat që parashikohen për zbatimin në rastin e emigrantëve. Doktor, kam dhe një pyetje të fundit. Çakulloj pak ditë më parë lajmi që zyrtarët e Partisë Demokratike Italiane kërkonin që Partia Socialiste Shqiptare të përjashtohej nga grupi partive socialiste europiane, më pas pati dhe një reagim nga ana e kryeministit shqiptar. Sa real është ky kërcënim i bërë nga Partia Demokratike Italiane?
Ma guardi, io non credo che il partito del PSE chiederà a un membro non della PSOE se PSOE del partito do të kërkoj dëbimin, largimin e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Është diçka që është interpretuar, është keq interpretuar, por natyrisht duhet të kuptojmë synimet që ka qeveria Rama, pasi për ne është e qartë se bëhet fjalë për një marrëveshje që nuk qëndron në këmbë. Është diçka që nuk bën pjesë në vlerat tona, të cilat po mundohemi të ruajmë. Ne nuk e mbështesim këtë qasje, qoftë italisë, qoftë qeverisë shqiptare. Ndaj duhet të reflektojmë, të shohim se si do të evoluojnë gjërat dhe se si do të përballemi me këtë situatë dhe të kuptojmë se nuk mund të bëhet një akord i tillë, sepse shkon kundër parimeve tona, parimeve që i përkasin vlerave evropiane. Arritja e një marrëveshje të tillë nuk është mënyra e dur për të përballur me problemin e migrator, absolutisht jo. Doktor Pietro Bartolo, shumë faleminderit, ishte kënaqësi dhe privilegj të kisha në këtë bisedë në Euronews Albania, ju uroj një të diel sa më të mbar. Faleminderit shumë. E anche a voi vi auguro una buona domenica. Faleminderit. Ju uroj një të diel të mbar edhe juve dhe punë të mbar dhe që kjo çështje të zgjidhet në një kohë sa më shpejt të jetë e mundur dhe që të hyni sa më shpejt në Bashkimin Evropian pasi e meritoni. Shumë faleminderit doktor Bartolo. Okej, shkojmë ndër prerje publicitare, rikthehemi sërish në studio.